Opozita ka ndërtuar strategjinë politike të kësaj të njëjtë mbi projekt ligjin e depozituar tashmë në kuvend për hetimin ndërkombëtar të çështjes së kompanisë çeke Chase. Por që në konferencën e kryetarëve, kërkesa e parë e demokratëve që drafti të shqyrtohej me procedurë të përshpejtuar u rrëzua. E më pas gjatë seancës plenare u rrëzua edhe pretendimi i opozitës që prokurorët e huaj të jenë ata të cilët do të zbardhin të vërtetën. Në emër të majorancës, kreu i grupit parlamentar Gramoz Ruçi u kujdes që ta linte një shtek hapur për marrëveshje, duke deklaruar se ende nuk ka vendim final, por ai theksoi se nuk ka asnjë arsye pse hetimi mos bëhet nga institucionet shqiptare. Deklaratë kjo që u pasua me replikën e ashpër të ish kryeministrit Berisha. Në qoftë se do t'i referohemi, dhe që absolutisht ka një problem ka që masë, kemi në jasë një. Nga aja të zheja, po zati Berisha, për shiko, po vetëm ti e ka thënë, se ka thënë tjere. Si na privatizimi qezit, me cilin e s'kemi shpreur atër, s'kemi qënë dakor. Ne kemi pru një ligjë për një qeshtje, dhe e them publikisht, për hetim integral të saj, nga alfa të komega, asë që përfisim. Qështë këj mos besim i klasës politike shqiptare ndaj organeve të vetë, ndaj kushtetutës të vetë, ndaj ligjeve të vetë? Kush e ka bërë kushtetutën e Shqipërisë veshnesh? Kush i ka bërë kodet penale veshnesh? Kush i ka bërë ligjet organike të prokurorisë, të gjykatës lartë, të gjykatës shkallëspar, 2-3 veshnesh? Ju përmendët këtu autoritetet hetimore shqiptare, po. Po, kemi praktikën. Në qofë se vrasësit direkt të tribunit të Lirisë Azem Hajdari u burgosën, kjo është merit e prokurorëve ndërkombëtar. Ruçi ka sqaruar se hetimi ndërkombëtar nga majoranca pranohet vetëm në një rast. Si mund të bëjmë ne një ligj për ndërkombëtarët? A jeni dakord juve? Po, ja, unë do të marrë përsipër një gjë. S'kam folur me asnjërin nga këta që përfaqësoj. Do t'i bind këta, për këtë që do t'u them. Ti bëjmë një kërkesë. Partnerve tanë Amerikanë, dy janë partnerët për mua. Amerikanë dhe Bruxelles. Tu bëjmë një kërkesë. Ne shqiptarët kemi disa probleme. Të cilat nuk kemi rigjendje të zgjidhin vetë. Ose s'kemi besim të njëri tjetër. Pa përfajtor asnjëri. Dhe të radhisim 3-4 çështje. Qështje parë, qezë një tua njëve, dakor? Naja të zheja. Qështje dytë, gërdeci, na fillimit fund. Qështje tretë, 21 janari, na fillimit fund. Qështje katër, aferët për rrugën e komit, 4 qështje. Po deset shtoni dhe ju në një të pest, unë do t'i bindë këta. Mostrim të fshimi propagistit, mostrim të sofizojmë, por të ngrihemi në lartësinë e përgjegjësive tona dhe urdhëro zotëri, nga alfa tek omega, çdo etapë, çdo moment, çdo vendim, të hetohet dhe të dalin përgjegjësit.